Zgjedhje pra mirë, unë po them çfarë duam të vendosim këtë radhë okay. Më burse, çka kanë vendosur. Okej, okay, ja, don to shqetësime që ngritet juve dhe don kemi zotin Koreshi. Ore, ja, zoti Koreshi, Koreshi ti thot. Zoti Koreshi. Këto që thot zoti Shehi thoni dhe ju në biseda apo mendoni ndryshe? Dhe për qenë më i drejtë për drejtë, se u aludua don që keni vajtur te Berisha për t'ju futur në listën e kandidatëve për deputet. Absolutisht, jo, nuk ishte ky diskutim fare kur ne jemi bashkuar, as kohët e zgjedhore, dhe zoti Shehi e di mirë mendimin tim për se çfarë mendimi ka pasur për kohën e zgjedhore, por patjetër që do t'i bindemi votës grup parlamentar. Zoti Shehi, jo, një njëherë po dhjetë e kemi bisedur bashkë lidhe me e di se unë se si e kam menduar unë për listat, për listabër, për që kemi bërë disa iniciativa që unë ja kam firmos pas e lojt e klif. Ideja është që ne jemi bashkuar me Sali Berishën sepse kuptuam një gjë, ose për Partinë Demokratike, për para se sa të merë zhvullë. Shumica antare Partisë Demokratike ishte me zotin Berisha, ose me këte që sot është Partia Demokratike Zyrtare. Së dyti, kuptuam që si në 6 maj, me shpresën që do të bëjmë dhe ne atë të re, po si në 6 maj, si në 14, si në 6 maj dhe 14 maj, e një dhe gjë, njëzën a treguan që është Partia Demokratike që ka shumicën, ose gjatë gjithë kohë është partitë e vogla asë njerë në Shqipëri, gjatë gjithë këtyre 33 vjetë, nuk kanë decizuar të këtë pjesa përveç e partijës Lirisë ose LSI-së, asë një partit tjetër nuk ka pasë në njerë ka shumë eksponente ose ka shumë deputet Kuvendit të Shqipërisë. Kjo është historia. Pastaj nëse ne do të marrim gjithë vendet e rajonit, ne nuk kemi akoma në çështë 5 stelë në Itali atje më radh, kështu që unë mendoj dhe gjykoj që asnjëri prej ne nuk vajti me mandat deputeti, se Emi Korreshi nuk ka lind deputet. Si tha lavdërimi që me që kështë marrë se pjesën e njemi mirë, lavdërimi mirë fëmijë që unë e kam kërmu në dhamë. Këta të injërojnë, e ki pjesën, bënë kolegjin e pjanë, bënë pentagonin, jo, bënë lasë pjesën e lavdërimi di mirë, e di mirë se ta... Këta kanë me flori atë logjinë, ta ullin dignitetin, se ka që janë. Vazhdo se i mirë se... Nuk e kisha, nuk të thash... Jo, jo, pa e kisha të ka jo të eksenci që... Që mje fmi dhe pjesa personale... Ta vetëm vinë dhe për ta nulluar njëri tjetërin këtu, mos bëhet as i debat, as të flitet për as një ide. Vetëm të shajnë, të thonë Berisha, Berisha, Rama, Rama. Mima, mima, s'ka lidhe farën Berisha. Unë absolutisht kërruaj dhe vazhdoj të rrujnë të një të dhe grupi jonë parlamentar ka një gjë. Nuk është rëndësi nëse do jetë apo jo se mirë. Ideja është që gjithë cili ka dëshirë të vazhdoj jetën e ti politikë, arjen dhe politikë, se nuk e fillova deputet, e ka fillova gjithë strukturët e Partisë Demokratike, por ideja është që brenda Partisë Demokratike ne duke maksimalizojmë ky kodë zgjedhore është, për fatë mirë apo të keqë, dihet që në shumicë, unë nuk e di sa do prodhoj sa mandate, por mendoj që më tepër do t'i prishi punë rrëzimit e Diramës, se sa ajo marja të pjesës grisë. Okej, okay, po gjithë se si opozita pun... tani donë si një, objektiv kryesor. Rrëzimin e Diramës. Ka donë krijimin e një qeverie teknike. A është arsyesh me kjo? Është rrëzimi i Diramës. A është e arritshme apo jo? Kam dhe një pyetje unë brenda pyetjes tënde. A keni plan bën qoftë si Ramas rëzim, nuk jam ka vetëm i plan, poli, rëzimi, me çdo mjet i Edi Ramas. Jam mbaroj, për mlidhe, zoti Koreshi. E arsyeshme sepse edhe Maqedonia e ka vendosur gjë tillë në kushtetut, pra jo ta vendosim kësaj radhe mos tjetë pas 4 vjetës, sepse kemi 34 vjetë që akuzojmë një i tjetrin për blerë dhe shqitje votash, për ta marim nga gjitha anë, dhe është nevojshme kjo qeveria teknike, dhe jo se e 2017-ës gjykoj dhe mendoj unë, por një qeveri teknike me teknicien që tjenë gardian të zgjedhjeve të lira. Vetëm kaq, jo, ta edhe të rritë.